Presidenti Republikës pet reflektimin nga qeveria dhe opozita në Shqipëri në një ko që pritë të diskutot qelja negociatave për në bashkimin e Europian. Nga Berlini ku mori pjesë në mëngjesin e lutjeve, kreu i shtetit u shprese se situata politike në Shqipëri është një situatë jo favorizuese, ku kërkohet sa më shpejt të mundur që të vendoset dialogu politik, sa i përket përgjimeve të dosjes 339, të publikuar nga blind, Meta tha se kjo nuk ka qënë tem e bisedave në Gjermani. Meta tha naturisht ka qënë tem angazhimi vendosur për të përmbushur të gjitha prichmërit në fushën e sundimit të ligjit. Dhe së dyti, rëndësia e e zakonshme që kanë standartet demokratike të zjedheve në Shqipëri edhe në ndëshkimi i të gjitha personave përgjegjës apo të dyshuar për cënimin e integrimit të zjedheve në të kaluaren. Në këtë situatë, presidenti nuk shikon pika takimi mes skryeminisit Edi Rama dhe kreu të partiz demokratike Lullzin Basha. Kreu i shtetit ka shmangur përgjigjen për shtyrin e datës së zgjedeve, por kujton se kur ka patur vullnet të mirë, gjithë një janë gjetur zgjede të menqora. Nuk do të shirojë të shpresha sot për këtë qështje. Ne i edhe për vojët e më pashme që vendu në ka pasur kur ka egzistuar vullneti dhe përgjeqë shmëria për stabilitetin e dhëndit, për të ardhme në ti demokratike dhe plëtësisht europiane.